Nëse vuani nga pagjumësia, hani këto ushqime dhe do shpëtoni nga ky problem. Nëse keni probleme me gjumin gjatë natës, kjo mund të jetë për shkak të faktit se ju konsumoni darkën tepër e rëndë dhe ushqimi është jo i shëndetshëm. Por cilat janë ushqimet më të mira për të fjetur rehat? Para se të shkoni në shtrat, përpiquni të konsumoni një ose dy nga këto ushqime. Ushqimet e pasur me proteinë. Ajo ju bën të ndjeni të ngopur duke ndaluar urinë. Ju nuk do të mbushni pjatën tuaj plot. Në këtë grup bëjnë pjesë frutat e freskëta, djathi, vezët dhe bishtajat. Gjeli i detit. Mishi i gjelit të detit është i pasur me triptofan dhe substanca që ju bën të ndjeni të ngopur dhe rrit aftësinë që të flini më mirë. Uji. Mos harroni të hidratoheni çdo ditë, sidomos të paktën në mbrëmje. Para se të shkoni në shtrat, evitoni pirjen e ujit të paktën 45 minuta para gjumit për të prishur cilësinë e dobët. Bananet, mjalti, kamomili dhe buka me mjedh integral janë më të mirat në rastin tuaj. Ndaj shtoheni në dietë.